tregoj që kam parë. E njerëz, jam të dash me tregu që kam porosit diçka në Amazon, e ndaj qëto me juve, edhe njëkohësisht po bojna pak muhabet. Po du me tregu që kena me pas fluturimin qëtë muj për Kosovë, edhe e kam një pyetje për krejt juve që keni fluturime gjata, po ashtu edhe të shkurta. A keni dhimt prej presionit të lartësisë? A ju dhamin vesht, a jo, se mu edhe Renës na dhamin vesht shumë. Nëse ka funksionu diçka, e di që do të me hongër sakëz, me pi ujë gjatë fluturimit, po janë do vena ku na dhamin super shumë vesht, do me thonë, s'po di që më spjegu gati të pelset diçka në vesh, qa gjithë të mëdhaja. E nëse përdorni diçka që ju ndihmon për mja liru presionin edhe dhimtën, ju lutna që më kallzon. Du më kallzu se çka kam blej me përdor. I kam blej qëto pika për hun. Do me thonë që kjo është për Renën, kjo është për mu. Naja nuk ka problem, kena mi përdor një javë para se me hypën në fluturim, para se me shku në Kosovë, që me na liru presionin edhe dhimtën. Një javë para fluturimit, mandej pak para fluturimit, do me thonë gjysë orë ose një orë, besoj që kanë me na ndihmu qëto. Tjetër, çka kom porosit në Kosovë? Si zakonisht, qëto janë brushat që i përdorëm unë edhe vajzat, probiotik hapa. Past për dhën, kolagenin, retinolin edhe hyaluronic acid, all in one. Këto zakonisht i marrë në Kosovë veç ekstra kështu me kur vim në Kosovë, nuk rimi shkurt, rimi gjatë, afër 2 muaj. Vitamin C. Retinoli që e përdori une kur nuk e përdori eyeliner, cilën e bëj vijën e synë. Edhe pse vetlla duhet mi ndreq kur të shkoj në Kosovë për najën, e përdor në një SPF, me SPF, dyjat, qëto bëseja që i mamit. Dy in case, niacinamidin, kjo është me plus Z. Edhe një parë syza pa lidhje. Si rujna shumë? Si ne? Shumë të mira ko kanë. Pa shumë pëlqej kanë. Edhe shumë lirin. E shpërlaj gojën në ngjaz mbramje. Që kjo është me majt në aeroplan, me të ardhë era e mirë, shumë më pëlqen. Po krejt jo që u thani keni rrugë gjata edhe keni probleme me vesh, ju lutna që më komentoni edhe më tregoni se çka përdorni për mos me pas dhimta i presionit lartësisë të aeroplanit. Ju lutna që më tregoni. Po që të dashta me do me juve.